Mëngjes, sot në datë 12.5.2021, çelët seanca publike e shqyrtimit administrativ të kërkesa bankimore numër 33 datë 7.5.2021, të paraqitur nga subjekti zgjedhor Partia Lëvizja Socialiste për Ditën Grim, numër 41 datë 9.5.2021, të paraqitur nga subjekti zgjedhor Koalicioni Partia Demokratike Alianca për Ndryshim, dhe numër 52 datë 10.5.2021, paraqitur nga subjekti zgjedhor kandidati paraqitur nga një grup zgjedhësish Zoti Kreshnik Merxhani. Komisioneri shtetëror i zgjedhjeve me vendimin numër 347 datë 4.5.2021 për miratimin e tabelës përmbledhëse për rezultatin e votimit të zonës zgjedhore Qarku Gjirokastër për subjektet zgjedhore dhe kandidatët për deputet në zgjedhjet për Kuvendin e Shqipërisë në mbështetjet nëneve 19.1 dhe 123 të kodit zgjedhor ka miratuar tabelën përmbledhëse për rezultatin për subjektet zgjedhore për Qarkun Gjirokastër. Së bashku me vendimarrjen e komisionerit shtetëror të zgjedhjeve janë dhe anekset përkatëse ku janë në votat për çdo subjekt zgjedhor si dhe për çdo kandidat të subjekteve zgjedhore. Ndaj këtij vendimi, në zbatim nenit 124 të kodit zgjedhor kam paraqitur ankim palët që cituam, në zbatim dënenit 12 të regulores për funksionimin e kas, në datë 10.5.2021, është hedhur të shorti përcaktuar relatorin e shqytimit kërkesave ankimore nr. 33 dhe nr. 21. Ndërkohë që në datë 11.5.2021, është hedhur shorti përcaktuar relatorin për shqytimin e kërkesës ankimore nr. 52. Respektivisht për këto kërkesa ankimore, u caktuan relator antarët Lidio Bravo, Koli Bele dhe Ilirian Rusmali. Në seansat e datës 11.5.2021, cilat ishin seansat verifikimit para prak, kas vendosi. Pranimin për shqyrtim kërkesa ankimore nr. 33 datë 7.5.2021 të paraqitur nga subjekti zgjedhor Partia Lëvizja Socialiste për Ditën Grim, 2. Pranimi për shqyrtim kërkesa ankimore nr. 41 datë 9.5.2021 të paraqitur nga subjekti zgjedhor Koalicioni Partia Demokratike Alianca për Ndryshim dhe 3. Pranimi për shqyrtim kërkesa ankimore nr. 52 datë 10.5.2021 të paraqitur nga subjekti zgjedhor kandidat i paraqitur nga një grup zgjedhësish Zoti Kreshnik Merxhani. Po në datën 11.5.2021 në zbatim denit 132 të kodit zgjedhor, kas vendosi shqyrtimin bashkërisht të kërkesave ankimore nr. 33, 41 dhe 52, duke qenë se janë kërkesa ankimore ndaj të njëjtës vendimarrje të komisionerit shtetëror të zgjedhjeve që kanë të bëjnë me tabelën e rezultateve për Qarkun Gjirokastër. Atëherë përveç ankuesit të pyetje për administratën e Gjizës, përveç ankuesit ka ndonjë palë tjetër të interesuar që ka depozituar kërkesë në zbatim nenit 133 të kodit zgjedhor? Po, ka paraqitur kërkesë Partia Socialiste për të marrë pjesë të proces të për Qarkun Gjirokastër. Ok, faleminderit. Atëherë palët do të bëjnë një prezantim kush janë që kanë ardhur për secilën kërkesë ankimore. Si pas radhës. Po, faleminderit edhe i nderuar zotë relator, nderuar antarë të komisionit. Juaj, me numër 33, profesorësi ligjor Lëvizja Socialiste për Integrim, Altin Gaziaj. Faleminderit i nderuar relator, të nderuar antarë, për Partinë Demokratike dhe për Koalicionin Alianca për Ndryshim, profesusit përhershëm dhe profesusit me autorizim të posaçëm, Ivi Kaso dhe Marash Logu. Shëndeti, nderuar, unë përfaqësoj veten, Kreshnik Merxhani, kandidat i pavarur. Faleminderit. Dhe për subjektet e interesuar për Partia Socialiste, nga Erdian Saljani. Okej, faleminderit. Ka nga palët apo nga antarët e kasë në një kërkes bëtim pikës 5 të njënit 135 kodit zjedhore lidhe me konflikt të interesit, kompetencën e kasit apo kalima fatit? Nuk kemi. Dakord, atëherë, në këto pushte, ftojmë palë ankesës radhës të paraqesin pretendimet e tyre dhe provat ku
bazojnë kërkesat ankimore në zbatim të nenit 134 të kodit zgjedhor. Për ekonomi, po bëjmë një marrëveshje që pasi të mbarojë secila nga palët sipas radhës pretendimet dhe citimin e provave, më tej antarët e kasit dhe subjektin interesuar, më tej antarët e kasit do të vijojnë me pyetjet lidhje me çdo paqartësi. Faleminderit i nderuar zotë relator. Në lidhje me kërkesën ankimore të relatuar nga ana juaj, Lëvizja Socialiste për Integrim ka kërkuar ndryshimin e vendimit Komisionerit Shtetëror të Zgjedhjeve nr. 347, datë 4/5/2021, shpalljen e pavlefshmërisë në zgjedhjeve në Bashkinë Dropull, të qarkut Gjirokastër, dhe duke qenë se kjo pavlefshmëri ndikon në rezultatin e shpërndarjes mandatit të qarkut Gjirokastër. Në mënyrë të përmbledhur ashtu si shtati dhe ju, do relatoj arsyet për të cilat ne mendojmë se kjo komision duhet të shprehet me një vendim për pranimin e këtyre kërkesave. Po ashtu në si prova materiale të depozituara pranë jush keni gjithçka për të pasur një objektivitet në vendimarrjen tuaj. Unë do i relatoj ato në vijim. Të nderuar antar të komisionit, siç e kemi parashtruar në kërkesën tonë ankimore, kemi të bëjmë me shkelje të lirive dhe drejtave themelore të njeriut, përsa i përket pjesës së një drejti kushtetuese që është e drejta për të zgjedhur ose për të zgjedhur. Kjo shkelje ka ardhur në bazë të një urdhri të Ministrit të Shëndetësisë dhe Mbrojtjes Sociale, që mban numrin 219/14/2021, për vendosjen në karantinë 2 javore të shtetasve shqiptar që vijnë nga Greqia dhe nga Maqedonia e Veriut. Në thellë, këtyre shtetasve i është mohuar e drejta kushtetuese e zgjedhësve shqiptar me panim jashtë vendit për të ushtruar drejtën e tyre për të zgjedhur lirisht për zgjedhjet e kuvendit të datës 25 prill 2021. Paraprakisht kjo mas e propozuar 4 ditë përpara është shumë e rëndësishme të theksohet këtë fakt. 4 ditë përpara datës së zgjedhjeve provoi se vendimarrja propozuese e komitetit teknik të ekspertëve, i cili disa ditë më përpara ka dalë me një komunikat publike dhe kjo komunikat publike është marrë nga pjesa e policisë së kufirit dhe migracionit për pjesën e kufirit ku mund të aksesonin qytetarët shqiptarë me banim në Greqi ose në Maqedoninë e Veriut, dhe që nga ajo ditë pa u bërë efektive urdhri i ministrit dhe pa hyrë në fletorin zyrtare, janë marrë masa ndaluese të kundralishme kundrejt qytetarëve, ndërkohë që shumë qytetarë të tjerë, ju i keni dhe të listuar dhe unë do vënë dispozicionin tuaj, shumë qytetarë të tjerë, të paktën ne kemi një informacion që rreth 500 qytetarë kanë hyrë nga pikat e kalimit kufitar të jugut për të aksesuar dhe për të mos vetë karantinuar sipas urdhrit, dhe për më tepër kanë qenë antar të komisioneve zgjedhore dhe të ngarkuara me detyra zgjedhore për subjektin politik Partia Socialiste e Shqipërisë. Kandidati jon në qarkun e Gjirokastrës, zoti Tavo, ka bërë dhe një kallëzim penal, ka referuar pranë prokurorisë së rrethit gjyqësor Gjirokastër, kallëzim penal me emra të posaçëm të shtetasve shqiptar, të cilët rezulton se kishin ardhur pas ndalimit të këtij urdhri dhe ishin përfshirë në detyra zgjedhore nga subjekti politik Partia Socialiste e Shqipërisë. Kjo gjë është shumë e rëndë dhe tregon qartë që ndikimi ka qenë aq i madh dhe orientimi ka qenë një orientim politik i qartë për të goditur subjektin politik Lëvizja Socialiste e Shqipërisë, Lëvizja Socialiste për Integrim, dhe fakti është që ka qenë vetë ministri i brendshëm i cili nëpërmjet ushtrimit të tagrave të tij jashtë ligjore, të themi, ka ndikuar për nxjerrjen e këtij urdhri të jashtëligjshëm. Ky gjë ka sjell një ulje, të themi, të ndjeshme të votuesve, sidomos në qarkun, ose më mirë themi në bashkinë e Dropullit, e cila bashki e cila deri në zgjedhjet paraardhëse numëronte deri në 6000 votues, ndërkohë që në zgjedhjet për kuvendin në datën 25 prill 2021 numëroi vetëm 2900 e pak votues. Ndërkohë që ju bëjmë dije që në përgjithësi të materialit ton provues keni dhe statistikat ku Lëvizja Socialiste për Integrim rezulton të ketë qënë forcë e parë në këtë bashkinë, me 53% të totalit të votave pranë kësaj bashkie. Kjo ka bërë që qytetarët e Dropullit mos
ushtronin drejtën e tyre kushtetuese për të votuar. Vendikimi ka ardhur dhe ka dhënë pasojat e veta drejt për së drejti në mandatin e parë të Lëvizjes Socialiste për Integrim në këtë bashki. Po ashtu, ju kemi bënë dispozicion material të mjaftueshëm lidhur me institucionet të pavarura të këtij shteti, të ngritura me ligj, të cilat mbrojnë të drejtat e qytetarëve, siç është avokati i popullit, i cili rekomandoi me urgjencë anullimin e këtij urdhri të jashtëligjshëm. Po ashtu presidenti i Republikës ka bërë një tjetër shkresë duke kërkuar nga institucionet përgjegjëse, Këshilli i Ministrave, Ministria, KQZ-ja, këtë shkresë ka dërguar dhe përfaqësimi ndërkombëtare duke i vënë lëvizje ato në mënyrë që të ushtronin presion për një paligjshmëri të ndodhur 4 ditë përpara zgjedhjeve. Kjo paligjshmëri ka sjell pasoja shumë të rënda për subjektin ton politik dhe ka bërë të mundur humbjen e mandatit nga përfaqësuesi jon Nadi Çark. Në faqen 5, po të shifni të ndërruar antar të Komisionit të Ankimimeve dhe Sankcioneve, janë të gjitha statistikat lidhur me zgjedhjet vendore, me zgjedhjet për kuvendin nga 2011 edhe në vijim. Janë tregues mjaft i qartë se përse urdhri i Ministrit të Shëndetësisë dhe Mbrojtjes Sociale 219/1994/2021 ka patur qëllim të godasë politikisht drejt përse drejti subjektin politik Lëvizja Socialiste për Integrim. Ky fakt reflektohet në rezultatin zgjedhor të sipërcituar shumë qartë. Në vijim të këtij arsyetimi dhe vendimi i Komisionit Shtetëror të Zgjedhjeve është i paligjshëm sipas mendimit tonë dhe sipas argumentave të depozituara dhe në cilësinë e provës materiale, kërkojmë nga ana juaj që ky vendim të prishet, sepse ndodhi në kushtet e parashikuara në 160.1 të Kodit Zgjedhor. Po ashtu, është fakt i njohur ndërkombëtarisht tashmë që jemi në një periudhë pandemie dhe jemi në kushtet po të këtij neni për shkak se akti nxjerr i ministrit ka cënuar vetëm një pjesë të qytetarëve, atje ku Partia Socialiste ishte më pak e mbrojtur të themi, ose nuk ishte garancit mjaftueshme që do të fitonte aq mandate sa fitoi. Drejt përse drejti, ky ndikim ka ardhur në të themi duke sjell një pastojë negative Lëvizje Socialiste për Integrim. Për mos u zgjatur më tej, ne ju kemi vënë në dispozicion emrat të qytetarëve shqiptar, të cilët kanë aksesuar nëpërmjet pikave të kalimit kufitar dhe nuk kanë plotësuar pyetësorin e dalë nga ministria përgjegjëse në pikën e kalimit kufitar për vetë karantinimin e personave. Ndërkohë që personat mbështetës të Lëvizjes Socialiste për Integrim që jetonin në Greqi ose Maqedoninë e Veriut nuk kanë mundur të aksesojnë ose dhe në qoftë se kanë ardhur janë vetë karantinuar dhe janë ruajtur me policë në çdo banesë të tyre pasi kanë dhënë të themi vendodhjen e banesës së tyre. Po ashtu do të vë, nëse më lejohet në dispozicion dhe emra të tjerë dhe kërkoj nga ana juaj të merrni një shqyrtim në bazën e 136.1 dhe 2. Kërkesën tonë lidhur me marrjen e informacioneve të mjaftueshëm mbi personat që kanë aksesuar në periudhën e ndalimit në bazë të këtij urdhri, qoftë edhe nga sistemi tim si policisë, për shkak se kemi pas të pamundur efektivisht për të aksesuar në këtë kërkesë, gjë e cila do të duhet na tregoj faktin e këtyre personave që kundrejt të cilëve është paraqitur kallëzim nga ne dhe kundrejt cilëve ne ngrem dyshime të arsyeshme që kanë qenë në përkomisionet zgjedhore si personat të propozuar nga Partia Socialiste. Për sa më sipër, ashtu siç paraqitet në ankimin tonë, kemi vënë dispozicion 9 prova në karakter të themi qartësues dhe në karakter provues që vënë djeni kas dhe mbështesin pretendimet tona lidhur me këto paligjshmëri dhe lidhur me pjesën se pse ne kërkojmë që të shpallen zgjedhje të pavlefshme fillimisht në bashkinë Dropull dhe më pas në gjithë qarkun Gjirokastër për shkak se kumulativisht ndikojnë me njëra tjetën dhe kumulativisht ka pasur paligjshmëri të natyrës së ligjit dhe nuk i është lejuar qytetarit që të shprej vullnetin e tij nëpërmjet votës. Për sa më sipër të nderuar antar komisionit kërkojmë ndryshimin e vendimit të Komisionit Shtetëror të Zgjedhjeve numër 347 datë 4/5/2021, shpallën e pavleshme të zgjedhjeve në bashkinë Dropull dhe në gjithë qarkun e Gjirokastrës. Faleminderit. Nëse mundem këtë provë t'ia u depozitoj nëpërmjet përfaqësuesve të administratës. Faleminderit zoti Kaziu.
është provë që nuk ka qenë me provat të... Nuk ka qenë bashkalidhur me provat, se kemi mundur ta aksesojmë në të... ...more pra në ti komisioni. Këto, atëherë, si pas jush, këto janë persona që kanë hyrë në kufi, pra kanë hyrë në teritorin e Shqipërisë pas vendosjes, pas urdhrit për karantinimin? Exact, në rrugë të liberal. Dhe që kanë qenë këto persona? Këta persona janë mbështetës të partisë tona, janë rreth 500 persona që kanë hyrë në teritorin e Republikës së Shqipërisë dhe në mënyrat ne sinqerisht nuk i dim si janë futur, kanë plotësuar formularin apo jo, janë deklaruar apo jo në Teams dhe për këtë kërkojmë tim thelluar nga ana e komisionit. Dhe ata janë persona që pjesë e tyre ka qenë në mbështetje të Partisë Socialiste dhe me detyra të posaçme zgjedhore në përkomisionet zgjedhore në KQV dhe në për vendet e numërimit të votave. Okay.